Vai, deci nu știu altă era să vă dau nas. Părmi un voi să iau, po, sfânit. Părmi o bletă aia și a hăci, să hăci. Nu e care au plăcut unii te poști. Smună me ce e lën dyrë që ati. Që ka në e poști. Për shemë, vëllën e muna me tonë që vite me djallë dhe me që kësi ka një vetë që se kanë kërku. A se din që ka është. Në ajna 7 antarë, edhe nëmënën e kam me veti, edhe 3 qika edhe që djaullin ma të bërë. Jetoj veç valoj veç me 170 era, shumë pak, bile pranverë jam kone atë komunë, na, jam anku, se shumë pak. Se kështu ndinë mas kumë lipit, se s'ja u pëllin, ja, je veteran, bol, aj 170 era, s'po dollin asa. Për me unë, vëjo se jo, po fëmit, për me ju blit e isha hëq, se hëq. Po shenjë mu për shkua, se tut ka o tërti kam në shkua. Për shpi, s'jam s'kum lip valoj, e kam dë vjetër, amo. Si do mos qërë një dhe që bile shi, shumë atu pikë, në tanë na unë. Më kanë një mukë shumë pa me ndinjë ma ja, mo për shpi, për shimë, mund që e dritore, bika unë dvjetra, i kumë në vetë, si a janë kumë shumë dvjetra. Pak me mërë me tu, në atot, mi kanë omë të ka uqë, edhe që shto, në isë, qatë bilen një asë, ujën e kam këto, kanalizimin nga të mira, a mo, a i nevoj për shpi kam edhe ma shumë, se shumë e vjetë, me maru vetë, s'ka o shonës me maru. Me një që nështë alë tërë së një tonë. Tari si u bo që kështë rejtësi, ja mo, tari da... Në shumë dha me ta. Po ku m'ka përsi, që shtu një kaulli e kam, që atë kaulli, ku punu m'ka pa në këtëm, o në së rrënjë, që është. S'ka rau në, s'ka rau edhe me lipë. Edhe pa që ata djallit ku m'ba apliku edhe ata m'a kanë refuzu. Pse për djallë që ka bërë? Ashtë a konë i smunë, të një. Bashkë, këta mas tri qika ve kam, a mo bashkë jo konë shumë i smunë, të pi epilepsia. Kishtë në gërtë që shumë, ta një lao që ka përdojrë 3 vjetë, po na i refuzu të në, thatën, kishtë e me një atë nuk ta kujnë dy. Qështu na edhe na, po qëta shti, qështu përna pikën uje, përna henë, bashkë në rrimë që atina bëhen uje, po duhet me pas kujdesë, bëhezë në rrimë përna zënë. Edhe kur himi mu pastruhe, qështu po duhet me shkim bëjlerin, se mundet me nazon rrimë. Se nuk kina asë për të gëzim, asë sklopë asë. Kanë edhe kanë hibë, e që e po, të këfit e mi, qika ti ka matëmoj, a djavëllit, se qika si u vaparë në shkollë korës, po në klipin që që. Se ve pësupë që shtë. Se ve pësupë. Qika e kina shkollë, shkollë të mesë, në fakultetë, po do të me pakujtë. Po jo me qëta ka pa hujnje pa. Minja, minja, me angore me pikë, sa ka mund të rangi i baj, ka për mu, ka paka. S'kina hjeka. Oj, për bo kësaut nuk kina hjeka, më loj mi. E vjeshe ma, që do bëmë? Po shenë bo... Për shenë bo dhe muna me thonë që vite me djallë dhe me që kësi ka një vetë që se kanë kërku. A se din që ka është djallë. Që shtu sa va me qaj, hajna, buk, sau. Shka me bunë. Me ka përci do. A për... Ska ma shumë. Jemi shumë të zumë. Që kina inë që të rejë, që përna jetë një që jetë të në. Ola shumë mirë, i në gëzu krejtë, shumë, që të ashtë një punë pa vinë ma të leta pak. Që në i falim dërëj shumë Halilit, i falim dërëj edhe atë gruja, donatorën, që në ka një muje. Këtë kush në ka një muje, i falim dërëj shumë.
tjetër, inshallah Zoti shpërblen. Faleminderit shumë. Dhe i kretëve të gjithë. Faleminderit edhe Halilin që na ka ndihmu edhe ai. Edhe Sanijën, inshallah Zoti shpërblen ata që na ka mundësu me hinë në shpitrej. Tjetërs, inshallah Zoti kretë. Faleminderit, Zoti avartë, shka ma mirë, ju rujtë Zoti pikejve. Shka ma mirë. Ja vëmë të na këmi portalistë. Me këtë shpi i nga mëzaj, i nga në rejë të mirë. Faleminderit shumë. Dhe shta, dhe falem dhe ruë. Mas pari halloj që ka o njerës të mirë, human. Edhe që janë nënumë, ali minimum, më nënimumë, neve, kërejtëve. Po mas pari duke falem dhe ruë edhe të nismëtartë. Mas që janë konë. Mentorin edhe Agin Luzhen edhe Aledin Troni. Dhe një shëqatën edhe donatorët krejtë, që ka në kanë një mund, isha Allah Allah i avë premit mija, ishë për blip. Por sidomos për nonën, për shoqën, për fëmijët, i kanë gjitha shumë më mirë, shumë. Se në shpit vjetër edhe shumë maftoft, hargjeshmi shumë, ma shumë drumë. Ishtë ashtë këtuna ma pak. Hargjojme, se këtë po nëzënjë në të naonë të shpia. Thashon e të gjithë, i falem e nderoj prej fillimit, kush më ka një mundë edhe donatorët, shoqatën, mas shumë ti edhe donatorët normal, që Allah Allah e javë shpërblenë, me gjithë qysha e dimi shpërblenë, se na smungi, një vdallë au këtë në shtakorë, po Allah e janë shtimallë edhe një shpërblenë, të gjithë.